Sultan Sulemani kishte tre dëshira në shtratin e vdekjes, të gjithë heshtën kur i dëgjuan. Sultani i madhër ishëm i njohur gjithashtu si ligjëvën si ishte sundimtar i arsimuar, a i foli 4 gju, arabisht, persisht, serbisht dhe qagataj, një formule vjetër e turqishtes. A i erdi në pushtet kur ishte 26 vjetë që dhe sundimitis gjati për plot 26 vjetë. Pas vdekjes së tij, Sultan Sulejmani thiri besimtarët dhe diktoi tre dëshirat e tij të fundit. Dëshira e tij e parë ishte që mjekët e tij të mbanin trupin e tij në funeral. Dëshira e tij e dytë ishte që monedha të arrit dhe gurët e tjerë të çmuar të, të, të hidhen dhe dëshira e tij e tretë ishte që t'i avarnin duart jashtë arkivolit, në mënyrë që të gjithë t'i shikonin. Kur komandanti i përgjithshëm i hutuar nga ajo që dëgjoi pyeti për arsyen e të për arsye dëshirave të tij, Sulejmani shpjegoi: "Unë dua që mjekët më të mirë të mbajnë trupin tim të vdekur në mënyrë që të gjithë të shohin se dhe ata janë të pafuqishëm për baldekjes. Hidhinit të rarin që kam ledhur për gjatë jetësime në mënyrë që të gjithë të shohin se gjithë shka që kemi fituar mbetet në këtë bot. Lërinit duart e mija të varen jashtë arkivolit në mënyrë që të gjithë të shohin që edhe Sulejmani Madhërishëm po e lëp boton me duar bosh.